Di sa vëllezër prej punëve të raporteve që kanë në mes vllaznive thonë, jo për këtë meselë, për këtë meselë keni jetuar ato vetë. Ai është më specialist këto meselë, vetë në jetuar. Di sa vëllezër prej punëve të raporteve që kanë në mes vllaznive thonë, mos pash punë me vllazni. Dërsa në shumë raste disa persona që nuk janë praktikues të fesë thonë, unë kam qef veç me juve me mjekra me punu. Ose në momentin që takon pranon me pas raporte me ty. Realiteti është kë. Do të thonë që në islam çdo përgjithësim është i ndalur. Edhe nuk lejohet me thonë mos pash punë vllazni. Nga se hajrë dhe mirësia gjithmonë ekziston në umetin islam. Do pse disa nuk sillen mirë ose mbajnë mashtrime dhe tradhtojnë, nuk lejohet me përgjithsu në këtë formë. Nga se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, men kale helekën nës, fe hua ehlekahum, ose ehlekuhum. A që thotë ju në shkatru njëst, a i ka shkatru ata, ose realisht, ose në si mas lidezimit jetër të hadithit, a është me shkatruar në mesin e tyre. Pa nuk banë besimtare me besu që nuk umet kajrë dhe mirësi në mesin e muslimonëve. Kjo është ndalume. Edhe nuk banë me përhapë kësi në gjëra në mesin e muslimonëve. Për shkatë gabim që krejt për neve bin në këtë gabim që kur dëgjojnë për ne keqe që u përhapë mesin e muslimonëve, e përhapin ato. Filani bani kështu, filani bani kështu. Edhe nëse nuk e përmanëme, kumni një rast, një muslimon ka bëhë kështu, një muslimon, kjo nuk lejohet. Se kjo tash ka pasoja, të maja. Qa ka pasoja të maja? Që dhe ta cilet, mës pare do fani jep pamjet keqe islamit edhe muslimonëve. Do njësë kur një për këto fjallë, sigur kjo, që ka thonë pytje, ose që i ka përmanë, thonë, mës pash punë në lazni, pësa i ka, unë, ka mësu veç zi me një, pri kanë nga rrjedh kjo, ka rrjedh nga se na i këna përhop këtu, në mesin tonë. Pro të të këshia do të mi mlu, jo mi përhop. Nëse keni që ka ndonë e keqe, ose një fenomen u përhop, mashtrimi, kështu më radhë, mlaj ato, mos, do thonë, fol veç sanë të mira, pozitive që ndodhen mes vllaznive. Tjetra është se edhe ai që e ka imanin e dobët. Kur i ndin këto sanë, thotë, mas i kretë po bëj kanë kështu, pigraje dhe në, po bëj kësë zezë, ose kësë këqia, se s'pas ka met njeri mirë në ftyrën e tos, ose në mesin e muslimon. Ka pasohet maja, pra mbi përhap të qia. Së do qovë, do më thonë, djetarët e kanë ndalu që me thonë kësi fjale, ose fjale në gjeshme, cëllat në adhojnë kuptim që nuk ka met hajrë ose mirësin mesin e muslimon. Kjo nuk bënë.